Kaze. Kjo është për zotin kryeministrin e Republikës Kosovës Ramush Haradinaj. A, po mirën mirë? E, qaj e shkolla tjetër, e kona është ajo? A, vë një rëstejme e Karaqeve se e për? Mbini që në dzënësit e shkollës fillore këtu në Karaqev, në shkollën Aslan Thaqi, komuna e Kamenicës, mund të mbesim pa shkollë kjo për arsye pasi që kryetari Kamenicës qëndron Kastrati, ka vendosur që të ambyllë këtë shkollë dhe nëzënësit të bartën nga këtu në vendet e tjera për të mësuar mirë, por këtë gjë janë duke kundështuar banorët e Karaqevës. Po si pas reformat që, do më thonë reformat si mëllë, kryetari që është të vijë bërë diskutim publik, ka para parë që në zansit e parashkollorve, klasa parë dhe i të pensën me u transferu, me u bartë për këtujt për në shkollën fillore në Rogan, kurse këtu me mbetur klasa 6 dhe i 9, dhe si pasat i plani parashifjet edhe disa fshatra tjera këtu me pru për klasa 6 dhe i klasën e 9. Pra, është ndarje në bas të klasëve, apo nuk bëhet fjallë për transferim të gjithë në zansit? Jo, nuk, këtu e ka para pa kryetari, dhe më thonën, klasën e 6 dhe i 9 me mbetë këtu, kurse për shembull të shkolla afër në Karaqe poshtme, aty nuk e ka para pa asë ciklin e ullët, asë ciklin e lartë. Po. A për më tregojnë cilë është shqetësimi juaj për këtë sësë? Po, unë është shqetësimet e mija i kom paracitën edhe në një tri të mblakt, para 2-3 ditëve në kam një që mbajtë, më paracit shqetësimet, reagimet e prindve, mësimëve, në zansav. Kjo është një shkollë me traditë, o hapë në vitin 1945, ka hapë mësusin nga Shqipëria në 20 marku e ka hapë këtë shkollë, kështu që asë prindë, asë mësimëve, nuk po mund me pajtu, qështë mund me ndohë kjo në 2019 në më mbyllë shkolla Shqipën Karaqe tepër. A më në të qenë kjo shkak edhe i zhvendosis banorëve? Po, pa dyshim, edhe pse po proklamohet me anë kinë se kjo reformë ka me pas sigurie, me stabilizu popullatën, absolutisht. Nëse popullatën mbetet pa shkollim, unë jam shumë i bindur që ka me ndiku dhe mund që ashtu popullatë po ikë për i brezit kufitar, po edhe më të për ka me ndiku. E bajka kërë në zënësve, a do të sigurohet nga komuna, apo është transporti do tjetë? Jo, ata kanë lejmru që bartë në zabonë komuna, na nuk kemi informata më shumë, por... Kur pritet në një fëqifit? Po, si pas disa informata që kemi, kryetari ka lejmru, dhe më thonë që prej një shtatorit, kjo reforma së mëllë me startu. Na dhe sot e kemi një diskutim publik, kryetari ka para pa për sot, a i do të takohet prej ores 15 këtu, kurse në Rogane kishë prej ores, jo këtu prej ores 17, në shkollën fillore në Rogane prej ores 19, edhe jo mi bindu që edhe prindrit të mësimëvënësit e të tjerë do t'i paratjesin shqecimet të tyre, se me dhërë si t'jemi të pak në oqë. Cëla është shqecimin mësimëvënësit? Po, kanë frikë, sepse një pjesë të tyre mundën të mbetën pa të ardhra, pa pak, ka mësimëdhënës shumë të mirë, jënë të trajnuon nga 20-30 vjetë përvoj punë, ata janë mbajtë familjet, ata jënë hynë kredi 2-3 vjeqare, ajo bashkë sot ishte një mësuske, dhe më lejmru, që ka do ndodhë nëse mbetën pa punë, kur i kom 2000 studente edhe nuk kom të ardhra, do mëllën te për jënë shqesumë, te për jënë, kërë që edhe unë si drejtar, i mbroj faktikisht i prashes shqesimit e kolektivit tem për gjendje që është e krijuar. Si bashkësi lokale, ne kërë kemi me të ndëgjuarit lajmin,
për mbylljen e shkollave me shumë shqetësime, me shumë brenga të mëdha kemi marrë këtë lëmë me keqardhje, sepse kjo shkollë është ndërtu me mundin e banorve të brezit kufitar, qytetarve të saj, asni metalik nuk e ka dhonën, po këto vetë banorët e Karaqeves e kanë ndërtuën. Mirë po me gjitha te marrë një vendim të prerë, një projekt, propozim, kryetari komunës Qendron Kastrati, ta mbyllë këtë shkollë në këtë lokalitet, të marrë nxënësit, banë në lokalitete tjera, kjo është e papranueshme për qytetarët e Karaqeves, për kolektivin e shkollës fillore, Aslan Thaçi, dhe për personelin arsimor e cila i plëson tëra kushtet për shkollim prej gadimorës të në klasën e nënë. Këto përgjësi të 100 e kom numrin shkollën fillore Aslan Thaçi, 100 nxënës. I pam që kanë shkolla, gjësaj afër 200. Afër 200, 100 nalt, 100 poshtë, 200. Mirë po, këtu nuk ka asë nanën kushtetuse, asë ligjore, nuk ka të drejt asë kusht të mbyllë shkolla. Ne shkolla t'i hapim, jo t'i mbyllim. Ne me shumë mundi në okupim, kemi qëndru, kemi hap, kemi mbaj shkollat, kemi ndërtu, dhe një gjatë t'il, kjo nuk do të ndodhë. Mirë po, kërkoj edhe një herë i bëjmë thirje publike, nderuar kryetari komunës Qendron Kastrati, lartë durt nga mbyllja e kësaj shkolle fillore Aslan Thaçi dhe gjitha shkollave, ktheja buzëqeshjen, mos i pengo, mos i dëmto, se nuk je me atë buxhet që e ki, shkoj nderuar ku dush qoje, se neve s'na vjen ai buxhet, edhe ndihma juve dhe bartja e nxënësve. Nxënësit është vendim i prerë, decidiv i bashkisë lokale, se nuk kanë të drejtë prindit t'i transferojnë në shkolla tjera, as arsimtarët e as drejtori, vazhdojnë shkolla. Për ku saktësisht do të transferojnë, sa kilometra është larg? Po, diku një 5-6 kilometra pik të ujtë dhe në Rrogoqic, bartja nga gadimorja të erin klasën e 5, që shka mendu një projekt propozim. Mirë po, kjo është projekti gabum, projekti dështum, edhe për këtë i bëjmë me dije që tërhiqun nga kjo kauz, nderuar qëndron, botresh kështu, publikisht po them, se nuk të përkra askush, nuk e mendon bare spaku në momentin që mbyllët kjo, zbrazin e kom këtu në këtë brezë të kufitar të pashmangshëm. Sa banorë janë aktualisht? Pa aktualisht dikun një 1.000 qatisilën, një 1.000, se e kom një 500 jashtë, dikun e jo në përqytete, jo në mërgata. Cëllë do të jetë vendimi Vendimi i bashkisë lokale është shumë i fuqishëm, është shumë vendimi prerë, decidiv, nuk do të lejohet kjo shkollë më mbyllë, s'do të lëm guri pa lëviz në Republikën e Territorit Kosovës, ku do që kërkohet ndihma për rujtjen e kësaj shkollë, jo mbylljen. Kërkoj edhe nga kryeministri Ramush Haradina i nderuar, pasi që është nën protektoratin ton si kryeministër, bënja me dije dhe ministri Shqeqëri Bityqit, mos i mbyll shkollën Karaqev, po nëse të intereson shkombyllat shkollën Malishev, atje nga vjen, e jo shkollat largë, për nën më shkolla mos jep urdhën, as mos jep dekreto, as një drejtar të mbyllën këtë shkolla. Po, për 19 shkolla, ktheja u buzëqeshjen mos i mbyll 19 shkolla po i mbyll. Nën është turp i kohës, kur tash në këtë kohë, në anë vend 100 shekull, 21 me hap shkolla, po i mbyllim. Kërkoj nga institucionet relevante të Republikës Kosovës që të ndërmarin hapat shumë të shpejt, shumë konkret jenë, kanë me shkrim edhe presidenti, edhe kryeparlamentari, edhe ministri i punëve, ministri i arsimit, edhe presidenti i Republikës. Këto tre kreret shtetëror më të lartë, kërkojmë, bëjmë lutje, apel që të ndërhini, të ndërpreni kryetarin e komunës me këtë veprim, këto veprime që po i merë, deri sa nuk është borë vonë, se Karaqevasit nuk do të shkojnë më në përshkolla atyre, ku e kanë objektin shkollor, kanë personelin, kanë drejtorien, kjo drejtori e shkollës fillore ka me vazhdu, nuk e ka guzimin ti ka skush asë në nënshkrun mbyllin e kësaj shkolle, po kjo ka me vazhdu, janë vendimet prejra decidive, nderuar Qendron Kastrati, nëse kje dhe përkrajen nga Shqyqëri Bityqi, e ka gabim, sukur kur i thu Sërbijës, urnoja e ja se unë po t'imbylli shkollat, tash me pret që po pretendon Sërbija,
edhe shkollat, edhe teritorin, ka banu qytetarët e Karaqeves të janë bajnë. Cilën rrugë? Ne ta zgjidhin problemin, cilën rrugë ne do të ecim. Sepse kjo është teritor që me shumë probleme politike. Mirë po këto është, kjo iniciative kryetarit është me karakter politik, nëse ka gisht edhe arsim, edhe ministri arsimit Shoqëri Bytyqi. Lartë që i durët nga Karaqeva. Edhe 19 shkolla mos e dëmto komunën e Kamenises. Mos e dëmto se na keni marrë në qafë. Beqe dhe pak. Njerit përshëndes edhe mediumin e juj Arbresh Info, cili medium ka bërë shumë për brezin kufitar dhe për qytetarët e saj. Falënderoj. Dhe gjitha mediumet elektronike që kanë bërë, s'kanë hezitu për të internacionalizu çështjen e brezit kufitar. Po saqërisht kjo shkolla që po mbyllët, është plagë pashërueshme që kjo nuk i falet askuj. As banorve, nëse dikush pretendon ta nënshkruan këtë pjesë, apo të shkon kjo pjesë, është problem. Thank you.